Tani do të flasim për zhvillimin e turizmit malor. Për këtë qëllim, në suazat të projektit mbi zhvillimin e produkteve të integruara turistike për rritjen e qëndrueshme ekonomike në rajonet e Gostivarit dhe Korçës, i cili është financuar nga Bashkimi Evropian, do të organizohet trajnim ku do të trajnohen 10 udhëzues malor sipas standardeve ndërkombëtare për turizmin malor. Gjatë vitit 2014 në regionin më të gjerë të Pollogut në mas të theksuar është vërejtur denoncimi i dhunës në familje, zbardhje e rasteve dhe sankcionimi i autorëve. Konkretisht gjatë vitit që e lan pas, 59 persona janë denoncuar për ushtrim të dhunës në familje dhe lëndime të rënda trupore, edhe atë 9 nga Gostivari dhe 50 nga Tetova. Gjatë periudhës në fjalë në sektorin e punëve të brendshme Tetov janë dorëzuar edhe 26 kërkesa për procedurë penale, si dhe 181 ankesa të cilat në mënyrë adekuate janë umbullaksuar me vërejtje gojore apo me shkrim ndaj dhunuesive. Në pjesën më të madhe të rasteve, viktima të dhunës në familje paraqiten femrat të cilat janë maltretuar fizikisht dhe psikikisht nga ana e ish-bashkëshortëve të tyre ose burrave nga një relacion jashtëmartesor, por nuk kanë munguar edhe rastet kur prindërit janë rrahur nga fëmijët e tyre apo gjyshërit nga nipërit e vet. Gjatë periudhës në fjalë është shënuar vetëm një rast kur gruaja ka ushtruar dhunë ndaj burrit, vjehrit dhe vjehrës. Arsyet më të shpeshta të dhunës në familje llogariten të jenë mosmarrveshjet familjare që ndërlidhen me krizën ekonomike, veset apo frustrimet personale siç është xhelozia, sëmundjet e ndryshme psikike, jo toleranca individuale e tjerë. Në pjesën më të madhe të rasteve që sektori i punëve të brendshme ka mbajtur evidencë, dhuna ka zgjatur për një kohë më të gjatë dhe është përsëritur në mënyrë periodike nga ana e dhunuesve, por janë hasur edhe raste kur viktimat kanë qenë të dënuara me kusht.